Në pjesën e kaluar, shpjeguam disa detaje të shkurtra rreth veprimtarisë dhe funksionimit të organizatave të formuara nga misionarët në krye me Nën Tereza. Mirpo, a kishte ndonjë organ kontrollues që i vëzhgon veprimet dhe hyrjen e donacioneve në këto organizata? Apo kjo ishte një sistem i formuar vetëm për rritjen e numrit të krishterëve në botë, ndoshta edhe jo vetëm me kaq nuk përfundon te misioni i Terezës? Një person që kishte dyshim ndaj ekzistencës së Zotit, si mundet që të konsiderohet kaq e shenjtë? Ku dërgoheshin parat e mbledhura? Ku humbasnin fëmijët hindus dhe musliman? Mos vallë, kishte edhe trafikim të organeve njerëzore? Vitin 1991, një kontroll i një bordi në Mbretërinë e Bashkuar zbuloi se vetëm 7% e të ardhurave totale u përdorën për bamirësi, dhe pjesa tjetër u transferua në Bankën e Vatikanit. Dhe ky vëzhgim është bërë vetëm një herë në një vend. Kur ju kërkua pjesa tjetër e parave, kryepriftesha angliz u përgjigj: "Më falni që nuk mund të tregojmë asgjë." Në historinë e tyre 70 vjeçare, ata nuk raportuan se ku dhe si e përdorën donacionin, të cilën e mblodhën jo vetëm një herë. Një grua polake me emrin Eva Kolodzej, e cila ishte antare e kongregacionit për 5 vjetë për donacionet e mbledhura, tha: "Ju duhet të vizitoni shtëpinë në New York dhe kështu do të kuptoni se çfarë ka ndodhur me donacionet." Ajo tha se në bodrumin e shtëpisë ka libra të vlefshëm, bijuteri dhe arë, të cilat janë përplot të mbushura dhe nuk ka vend për të gjuajtur asnjë gjilpër. Në vitin 2008, Hemley Gonzales, i cili ishte vullnetar për 2 muaj në Kalkuta, shprehu tronditje kur u përball me një sjellje tmerrësisht neglizhuese. Pasi u largua nga institucioni, ai krijoi një faqe në Facebook dhe ndau argumente rreth situatës atje. Ai tha se punon një si të lajnë gjilpërat në ujin e ndotur dhe i përdorin ato në mënyrë të përsëritur. Substancat mjekësore dhe të tjera jetësore ruhen për muaj dhe përdoren edhe kur skadojnë. Punonësit janë vullnetar me pak ose as pak trajnim mjekësor, dhe ata me tuberkulozë ose sëmundjet e tjera bahen së bashku me pacientët e tjerë. Duke folër për gjilpërat, Peter Piot, i cili zbuloj epidemin e partë e ebolës në botë në vitin 1976, tha se këto gjilpërat të infektuara të përdorura nga murgeshat ishin përgjegjëse për epidemin e partë e ebolës. Nëse i shikojmë disa fotografi dhe raste që Hemli ndau, në këta automjet të quajtur ambulancë, nuk ka asnjë çantë të ndihmës së parë. Ata rall mbledhin njerëz nga rruga. Shpesh përdoret për të transportuar murgesha nga një institucion tjetër ose në vendet e adhurimit. Kjo fotografi u morë nga një murgesh në një nga spitalet prestigjioze të Kalkutës, duke marrë trajtim për sëmundjen e vetë me para. Ndërsa ata thonë se vuajtjet janë një dhurat nga Zoti, kur sëmuren, shërohen në spitale private dhe luksoze. Kjo është bërë në 8 prill 2012. Një qytetar i shtrirë në derë, nuk lejohet të hyjë. Mary Ludon, një vullnetare në Kalkuta, tha: "Përshtypja ime e parë ishte si fotografi që pash në vende si kampi i përqëndrimit në Bergen-Belsen, për shkak se të gjithë kishin kokë të qetur. Nuk ka karige askund, vetëm barela dhe shtratra. Nuk ka kopsht, madje asnjë hapësirë tjetër. Ka dy dhoma të ndara me 50-60 bura dhe po aq gra. Të gjithë vdesin. Nuk u jepet shumë kujdes mjekësor. Për dhimbjen e pacientëve me kancer të avancuar ose vdekje, nuk jepen qetësues të dhimbjeve për te aspirinas." Një mjek nga Amerika më tregoi një fëmijë i cili ishte gati të vdiste në moshën 15 vjeç dhe më tha se po përpiqej të mjekonte këtë fëmijë, kur ai në të vërtetë kishte një ankesë të thjeshtë në veshka, por sepse nuk kishte antibiotik, gjendja u bë më keq. Ai kishte nevojë për një operacion dhe se kishte shumë njerëz në të njëjtën gjendje. Njerëzve që vuajtën tmerrësisht dhe vdiqën nga kanceri, nuk i u dha asnjë qetësues i dhimbjeve përveç aspirinës. Ata që kishin nevojë për operacion nuk u dërguan në spital. Por kur Tereza u sëmur, ajo bëri një operacion dhe i futën një bateri në zemrën e saj. Në një nga intervistat e saj, ajo tha me fjalët e veta:
Në salonet e shtëpis ku punonim, më shumë se 23.000 njerëz vdiqën. Shumë njerëz që punonin në institucion, si Mary, thanë se këta pacient vdiqin nga sëmundje që mund të shëroheshin lehtësisht. Sipas Christopher Hitchens, një nga kritiket më të hapur të Terezës, nën Tereza nuk ishte mikeshe të varfërve. Ajo ishte një mikesh e varfërisë. Ajo bëri më shumë se të tjerët për të përhapur katolicizmin, në kuris të pacientëve duke e shkelur shëndetin dhe njerëzimin e tyre. Tereza, e cila besonte se të qenit e varfër nuk ishte aq e keq, nuk ishte as pak një person i varfër. Si pas saj, shpenzimi i parave për të varfërit, në të vërtet do të zhdukte varfërin, dhe kështu nuk do të kishte mundësin të merte donacione shtesë. Ajo shpesh merte para nga diktator dhe kriminal të famshëm botror. Gjersa Charles Keating gjikoheshte në gjykat për mashtrim dhe kriminalitet. Teresa shkroi një tekst në mbrojtje të këtij, ku thotë që ishte gjithnjë i gatshëm të na ndihmonte kur duhej, kështu që u kërkoi atyre që të shikonin në zemrën e tij. Përgjigja i erdhi Teresës nga gjykata, duke informuar atë se paratë që Charles i dhuroi ishin para të vjedhura dhe se nëse ata do t'i ndihmonin atij, do të kishin bërë padrejtësi ndaj viktimave. Teresa nuk u përgjigj asnjëherë në këtë letër. Ajo gjithashtu mori ndihmë financiare nga diktatori haitian, Jean-Claude Duvalier, i cili, si pas dokumenteve, ishte mbajtur përgjegjës për vdekjet e më shumë se 30.000 njerëzve. Madje ekziston edhe një foto e Terezës me gruan e diktatorit. Këto foto janë provë se marrëdhënia e Terezës me priftin Donald, një pedofil i dënuar për përdhunim të disa fëmijëve. Kjo është fotoja e saj me Harry Flynn, kryepeshkopin e dënuar për të njëjtin krim. Por si u bë shenjtore Tereza, përkundër gjithë këtyre padrejtësive dhe krimeve të bëra, për të qenë një e shenjtë, ajo duhej të bënte dy mrekulli. E para nga këto dy mrekulli ishte shërimi një gruaje me një tumor në trupin e saj. Një vit pas vdekjes së Terezës, Monika Besra raportoi se ajo medaljonin që e kishte me një fotografi të Terezës, e kishte shtypur në vendin e sëmur, dhe më pas, tumori ju ishte zhdukur. Por vite më parë, para ngjarjes, gruaja u vizitua nga murgeshat misionar shumë herë. Ajo thase, ata më siguruan se do të më jepnin mbështetje financiare për jetesën dhe arsimimin e fëmijëve të mi. Pastaj ajo shtoi se ata më haruan. Megjithse mjekët thanë se Monika u shërua nga ilaçet e fuqishme që ajo përdori, kjo nuk u pranua. Mrekullia e dytë ishte braziliani Marcelo Andrino, i cili ra në koma për shkak të një çrregullimi në tru. Arsyeja e tij për shërim u konsiderua të ishte zgjimi i papritur i burrit pasi gruaja e tij u lut nën Terezës. Dhe kjo mrekulli u miratua nga një mjek, emri, vendi dhe historia mjekësore e të cilët ishin të panjohura, të përcaktuara nga Vatikani. Më parë ata dëshironin të tregonin një pacient me ulqer në stomak, si provë të një mrekullie. Por gruaja e pacientit tha jo, mjekët e shëruan burin tim. Tereza ishte shkaktare që sëmundja e burit tim të zgjerohet edhe më tepër. Si rezultat, nën Tereza u shpall shenjtore nga Papa Francesku në 2016. Përballë kësaj situate, pak njerëz guxuan që të flisnin për shenjtrinë e saj, sepse sipas shumë katolikëve, nën Tereza është një nga ata njerëz që duhet të shmangen nga kritikat. Pothuajse në të gjitha shoqëritë, pa marr parasysh se çfarë lloj personi është, shpesh është e padëshirueshme të flasësh në mënyrë kritike pas dikujt që ka ndëruar jetë. Faktet konkrete harohen, dhe anët e tyra të mira gjithmonë nxirren në pah, ose me kohë do të harohen. Ndonjëherë, njerëzit gjithmonë e mbajnë atë person gjallë me një ndjenjë të përkatësisë. Shembulli më i madh i kësaj është Nën Tereza. Ndoshta Tereza ka vdekur, por sistemi i saj ende vazhdon. Shpresojmë që bëmirësia të jetë në mënyrë të sinqertë për të gjithë ata që mundohen ta zvogëlojnë numrin e të varfërve në botë. Por asesi të keq përdoret në këtë mënyrë jo njerëzore, për qëllime dashakeqe. Ju faleminderit që keni ndarë kohën tuaj. Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë, që të ndiqni edhe punimet tona të ardhshme. Miru pafshim.